Ishulli italian i kaprit hoqi ndalesën për turistët e huaj, pasi arriti të zgjidhë problemin e furnizimit me ujë të pishëm në pikun e sezonit turistik. Ndalimi ishte shpallur të shtunën në mëngjes, duke detyruar disa tragede nga Napoli dhe Sorrento të kthehen në port. Megjithatë, të shtunën në mbrëmje, kryetari i bashkisë së Ishullit Paolo Falco tha se ndalimi ishte revokuar pasi ishte rregulluar një problem teknik që kishte shkaktuar mungesë të ujit të pishëm në Kapri. Më herët ai e kishte përshkruar ndalimin si një përgjigje ndaj një emergjence të vërtetë, duke thënë se cisternave lokale po mbaronte ujë pishëm. Emergjenca do të përkeqësohej nga ardhja e mira turistëve që mbërrin në Kapri çdo ditë, tha ai. Vendasit megjithatë nuk u privuan nga ujë pishëm pasi u lejuan të furnizoheshin me 25 litra ujë për familje. Kapri në gjirin e Napolit është i famshëm për vilat e tij të bardha, bregdetin e mbushur me liman dhe hotelet luksoze. Ishulli ka rreth 13.000 banorë të përhershëm, por tërheq një numër të madh të udhëtarëve ditor gjatë verës. Në maj, Kapri ishte destinacioni më popullor italian midis turistëve të huaj, të cilët përbënin 84% të totalit të vizitorëve në vend, sipas një analize të fundit nga LibraTek. Turistët kalojnë mesatarisht 4 ditë në ishull, në brigjet e Napolit, me pothuajse 1/3 e tyre shtetas amerikan.